E njohim të gjitha të ndjenjen apo jo, një tjetër mbledhje që thjesht zvarritet pa asnjë rezultat konkret. Po sikur t'ju them se sekretet për mbledhje vërtet produktive nuk gjenden domosdoshmërisht në librat e biznesit, por në korridoret e pushtetit, aty ku çdo minutë ka një peshë të jashtëzakonshme. Le t'i hedhim një sy. Mirë, pra le ta nisim me një të vërtetë që na prek të gjithëve, dhe që Dilbert e ka kapur në mënyrë perfekte. Ky citim, me gjithë humorin e tij, pasqyron një realitet shpesh të hidhur të shumë mbledhjeve, ku agjenda humbet diku rrugës dhe diskutimet thjesht vërtiten në vend. Dhe kjo nuk është thjesht një përshtypje, jo, janë shifra konkrete. Të dhënat tregojnë se një punonjës zyre kalon mesatarisht 4 orë në javë në mbledhje dhe e konsideron më shumë se gjysmën e kësaj kohe thjesht të shpërdoruar. Imagjinoni pak, kjo është një humbje jashtëzakonshme produktiviteti çdo javë. Pra, ja cili është rrugtimi im për sot. Do të nisemi nga problemi kryesor, do të eksplorojmë disa shembuj ekstrem me rrezikshmëri të lartë, do të mësojmë nga liderë që dinin ta menaxhonin kohën dhe do të përfundojmë me një sër rregullash praktike që mund të transformojnë çdo mbledhje. Dhe kjo na sjell pikërisht te zemra e problemit, e përmbledhur në mënyrë geniale nga kongresmeni Mo Udall. Gjithçka është thënë, por jo të gjithë e kanë thënë atë. Sa shpesh mbledhjet kthehen në një platformë ku secili thjesht do të dëgjohet, duke harruar qëllimin e vërtet, marrjen e një vendimi. E po, nëse mendoni se mbledhjet në punën tuaj janë të vështira, prisni pak. Imagjinoni të uleni përballë dikujt që e përdor kohën jo për të bashkëpunuar, por si një armë. Le të hyjmë tani në botën e diplomacisë së lartë, ku liderët autoritar i përdorin mbledhjet për të demonstruar dominancë. Imagjinoni pak skenën. Hyni në dhomë dhe përballeni me këtë pamje. Donald Rumsfeld e përshkruan takimin e tij me Saddam Husseinin pikërisht kështu, që në sekondën e parë, pa u thënë asnjë fjalë, loja psikologjike e pushtetit kishte filluar. Ishte një taktikë e pastër friksimi. Ja dhe një tjetër mënyrë për ta përdorur kohën si armë, monologu i pafund. Vladimir Putin në një takim mbajti një fjalim monoton dhe jashtëzakonisht të gjatë e gjithëpërfshirës për 90 minuta rresht. Ishte një test i vërtet durimi. Mesazhi ishte absolutisht i qartë. Unë flas, ju dëgjoni. Një shfaqje e pastër kontrolli. Ndërsa Hafez al-Assad nga ana tjetër luante një lojë më subtile, por po aq efikase. Fjalimet e tij të stërzgjatura shoqëroheshin me një ritual. Shërbëtorët rimbushnin pafund filxhanet e çajit. Kjo i detyronte vizitorët të luftonin jo vetëm me mërzinë e fjalimit, por edhe me një siklet të vazhdueshëm fizik. Ishte një tjetër formë e kontrollit psikologjik. Pra, si reagonte një situatë të tillë? Rumsfeld sugjeronte kundër taktika, delikate por shumë të fuqishme, duke dëgjuar me vëmendje maksimale për ndryshime të vogla në tonin e zërit, duke mbajtur shënjime dhe sidomos duke u përpjekur të kuptosh atë që nuk thuhet me fjalë, mund të gjesh hapësira për të mbledhur informacion të vlefshëm. Mirë, mjaft me taktikat e errta. Le të kalojmë tani në anën tjetër të medaljes, te manuali i liderit efikas. Çfarë bëjnë ndryshe ata që e vlerësojnë vërtet kohën, të tyren dhe të tjerëve? Këtu kontrasti është i thellë dhe gjithçka sillet rreth qartësisë dhe qëllimit. Shikoni pak të përplasje stilesh. Nga njëra anë Margaret Thatcher, e prerë, tmerrsisht e drejt për drejt, me mbledhje që shpesh mbaronin për vetëm 25 minuta. Në anën tjetër Lyndon B. Johnson dhe i famshmi trajtimi Johnson, një forcë dërmuese që i ndërpriste të tjerë dhe dominonte bisedën. 2 mënyra krejtësisht të ndryshme për të kontrolluar një dhomë. Dhe këtu kemi një tipar leadershipi që shpesh nënvlerësohet. Aftësia për të dëgjuar. Presidenti George W. Bush njihej pikërisht për këtë. Ishte një dëgjues jashtëzakonisht i vëmendshëm. Kjo jo vetëm që e bënte atë më të informuar, por edhe detyronte ekipin e tij të vinte më i përgatitur, duke krijuar kështu një kulturë mbledhje shumë të disiplinuar dhe të fokusuar. Mirë, mjaft me teori, tani vim të pjesa praktike. Si mund t'i përkthejmë të gjitha këto mësime në rregulla konkrete, të zbatueshme për çdo që i duhet të drejtojë një mbledhje? Dhe ja ku i kemi, 6 rregullat e arta. Para se të organizohet mbledhja e ardhshme, këto janë pyetjet thelbësore. A është vërtet e nevojshme? A janë ftuar vetëm njerëzit e duhur? A do të respektohet ora fiks? Apo inkurajohet një debat i hapur dhe komunikim i qartë? Dhe më e rëndësishmja, a do dalim nga aty me veprime konkrete? Këto janë shtyllat. Dhe ky imazh e ilustron në mënyrë perfekte parimin e shkurtësisë së qëllimshme. Rumsfeld përdorte një tavolinë pune ku qëndrohej në këmbë, jo vetëm për shëndetin, por si një mënyrë fine për t'i mbajtur diskutimet të përqendruara dhe të shpejta. Njerëzit ndiheshin rehat, por jo shumë rehat, që i bënte të shkonin drejtën temë. Një nga kurthet më të mëdha në çdo mbledhje është jashtëquajturi mendimi i grupit. Kjo ndodh kur të gjithë bien dakord shumë lehtë dhe shumë shpejt.
Rumsfeld besonte se nëse nuk ka debat, nëse nuk ka pak kundërshti, atëherë me siguri ka një problem. Mos pajtimi konstruktiv është jetik për të marrë vendime të mira. Dhe ai e zbatoi këtë parim direkt në Pentagon. Ai nxiste shefat e shërbimeve të ndryshme, si ushtria, marina, forcat ajrore, që të komentonin dhe të sfidonin planet e njëri tjetrit. Kjo theu barierat mes tyre dhe nxiti një qasje shumë më të integruar, duke çuar në vendime më të mençura. Dhe tani, vim tek mësimi i fundit. Ndoshta më i rëndësishmi nga të gjithë. Është vetëm një pyetje e thjeshtë, por që ka fuqinë të transformojë përfundimin e çdo mbledhje dhe të sigurojë që asgjë thelbësore nuk është harruar. Pasi të jenë përmbledhur të gjitha pikat dhe të jenë caktuar detyrat, bëhet kjo pyetje e thjeshtë. Çfarë kemi lënë pa përmendur? Kjo i jep çdo kujt një mundësi të fundit, pa presion, për të ngritur një çështje apo një shqetësim që mund të jetë harruar. Është që një rrjet sigurie për të kapur atë idenë e vogël që mund të ndryshojë gjithçka. Pra, kjo është pyetja që ja vlen të mbahet mend.